Ambasada amerikane në Tiranë ka shprehur edhe njëherë mbështetjen e SBA për gjykatën e posaçme dhe gjyqtarët e saj. Zyrtarët e ambasadës pritën një takim anëtar të gjykatës posaçme, që siç u njoftua në profilin zyrtar të ambasadës në Facebook, u theksua roli kyç të gjyqtarët e pavarur që shërben me integritet në luftën kundër korrupsionit, krimit të organizuar dhe terrorizmit. Ekipi ynë i ambasadës priti së fundmi gjyqtar nga gjykata e posaçme të shkallës së parë dhe apelit kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar për të theksuar rolin kyç të gjyqtarëve të pavarur që shërbejnë me integritet në luftën kundër korrupsionit, krimit të organizuar dhe terrorizmit. Shtetet e Bashkuara janë të përkushtuara në mbështetjen e tyre për gjyqtarët e gjykatave të posaçme, teksa ata punojnë për të dhënë drejtësi për të gjithë qytetarët shqiptar brenda një sistemi ligjor transparent, njoftoi ambasada.